Brad Pitt rreshtohet në mbështetje të martesave të homoseksualve. Aktori i njohur ka dhuruar 100 mijë dollar për një fondacion të impenjuar në një referendum të 6 nëntorit që do të vendosë ardhmen e martesave mes homoseksualve në 4 shtete amerikane: Maine, Maryland, Minnesota dhe Washington. Po duket e pabesueshme që duhet votosh për zgjedhjet e jetës së qenieve njerëzore. Pas disa ditësh zgjedhësit do të vendosin nëse çiftet e gejve apo lesbikeve, miq dhe fëmijëtan, kanë të drejta si gjithë të tjerët, tha Pitt. Paratë e dhuruara nga aktori do të ndahen për fushatat shtetërore dhe organizatorët shpresojnë që ato t'i japin shtyse dhe donacioneve të tjera. Lady Gaga vazhdon të sulmoj median për komentet në lidhje me kilogramët që ka shtuar në peshë, pasi kishte thënë se Adele ishte më e shëndoshta se ajo, 26 vjeçaria. Deklaroi se si ka mundësi që askush nuk thotë asgjë për këtë fakt, por merren vetëm me imazhin e saj. Në një intervistë për revistën Stylist, këngëtarja ngrinte pyetjen se pse njerëzit nuk e shigjetojnë kolegen e saj britanike siç bëjnë me të. Pavarësisht debateve për peshën e saj, fotot e fundit në festën e Halloweenit nuk e tregonin atë me përmasa të tepruara. Leonardo DiCaprio jep fund lidhjes me modelin e Victoria's Secret Erin Hatherton. Ylli i Hollywoodit është single sërish. Famin për ndarjen e 37 vjeçarit e publikoi revista US Weekly. DiCaprio dhe modelja 23 vjeçare kishin nisur lidhjen që prej muaj dhjetor, disa kohë pasi ai dha fund një romance të shkurtër me aktoren Blake Lively. Sipas një burimi, çifti është ndarë disa javë më parë, por ata janë sërish miq. Agjendat e tyre të ngjeshura të punës besohet të jenë shkaku i ndarjes. Demi Moore duket se është rikthyer në formë pas problemeve të fundit për shkak të divorcit nga Ashton Kutcher. Aktoria është fotografuar teksa dilte nga aeroporti Los Angeles me një veshje sportive, xhinse dhe bluzë. Moore nuk është faqur shumë shpesh në publik që prej fundit të martesës dhe kurimit në një qendër riabilitimi pas problemeve me shëndetin, por fotot e reja tregojnë një pamje të mirë të saj. Ndoshta në gjendjen e mirë të Moore ka ndikuar edhe pajtimi me të bijën Rumor Willis, pas raportimeve se ajo i kishte shkëputur kontaktet me të ëmën.